Gjindemi në Spitalin e Përgjithshëm në Prishtinë Rezonanca 2. Për pacientët që kanë nevojë për trajtim ortopedik të specializuar, tashmë nuk është e nevojshme të udhëtojnë jashtë vendit. Një nga emrat më të njohur në fushën e ortopedisë pediatrike dhe trajtimin e deformimeve të gjymtyrëve, Doktor Cengiz Çavukoglu po qëndron në Prishtinë për konsultime dhe vlerësime profesionale në Spitalin e Përgjithshëm Rezonanca 2. Në pyetjen tonë se si po ndihet për këtë vizitë në Kosovë dhe në spitalin Rezonanca, ai u përgjigj, Jam shumë falënderues për këtë mikpritje. Hoş geldiniz. Öncelikle Kosova'ya ziyaretinizin amacı nedir hocam? Öncelikle çok teşekkür ederim. Ben ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Özellikle pediatrik Tani më pacientët do të kenë mundësi të ortopedide, përfitojnë nga serebral palsi gibi ekspertiza dhe përvoja birçok ndërkombëtare ağır Doktor komplike Çavukoglu, vakaları i cili është i njohur për trajtimin e rasteve komplekse ortopedike tek fëmijët dhe të rriturit. Çfarë lloj operimash do të kryhen këtu për fëmijët, doktori u përgjigj. Özellikle e, pediatrik ortopedi Shërbimet që do të yani ofrohen serebral përfshijnë paraliz trajtimin e dediğimiz gibi paralizës doğuştan cerebrale, gelen trajtimin e deformiteler, deformimeve, e, trajtimin anadan e gelme, hemimelisë doğumda olan tibale, e, trajtimin e el bozukluğu, hemimelisë bacak fibrale, bozukluğu gibi trajtimin e deficiencës serebral fokale, palsi, trajtimin lifler e olan deformiteler pseudoartrozës aslında dhe ortopediyle ilgili diagnostifikimin dhe her trajtimin e e, problemeve të problem tjera ortopedike. yapılabilmektedir. Si i vlerësoni kushtet dhe organizimin në spitalin Rezonanca 2? Burası bir üniversite hastanesi. Burası eğitimin yapıldığı bir hastane. Bu hastanede Spitali yeni Rezonanca kurulmuş 2 ve është spital aletler universitar. alınırken de Këto ona göre kushtet janë alınmış. tepër të favorshme E, şu dhe anda posedon çok teknikën spesifik moderne ameliyatlar për yaptığım için operacione, onlar të da cilat po kryhen me tamamlanıyor. Ve operacione biz specifike në burada këtë çok spital. e, altyapısı Është çok iyi organizimi në olan nivel bir shumë të lartë. sistem Për shkak kurulmuş të durumda. kushteve të Buna da biz favorshme me kendi sukses po bilgilerimizi, kryhen tecrübelerimizi operacione ekliyoruz. ortopedike. Rezonans Përshtypjet e doktorit për Kosovën dhe njerëzit këtu. yabancı gelmedi. Çünkü e, çok sıcakkanlılar. E, ben buraya bir e, üç yıldan Ai u fazladır përgjigj se geliyorum nuk ndjeva aralıklı fare i olarak. huaj në këtë vend. Prizren'e, Njerëzit janë Prishtine'ye. shumë të afërt, Yolda të görüp bir ngrohtë, tani e sürü tri vite që tanıyanlar vi oldu këtu. artık Kohë pas arkadaşlar kohe edindim. shoh edhe njerëzit më Çok njohin këtu në huzurlu, çok Prishtinë dhe keyifli në oluyor. Prizren. Cili është mesazhi për Kosovën dhe njerëzit këtu? Sadece ben ailelere demek istemiyorum. Burada hekim arkadaşlarıma da söylemek istiyorum. Ee, bizim amacımız e, aileler için çocukların veya Për rahatsızlığı familjet olan, në Kosovë, hastalığı olan duke insanların theksuar se mesazhi nuk është tedavisi. vetëm për Evet. familje, por edhe për Bunun mjekët için kosovar. lütfen Qëllimi im özen është që t'ju gösterin, lutem të gjithëve që të mos i geciktirmeyin neglizhojnë tedavinizi ve sëmundjet erken dhe tedaviye të bakın. kontrollohen me Hekim arkadaşlarımıza da şunu söylüyorum. Biz hekimiz. Dünyanın Pyetjes sonë se sa shpesh planifikojnë të vinë në Kosovë, ai u përgjigj se sipas planifikimeve që kanë bërë, çdo muaj do të jem në Kosovë për vizita dhe operacione, dhe këtu kanë përfunduar shumë vizita dhe operacione pediatrike. Ama beni kovmadığı sürece her ay gelmeyi düşünüyoruz. Ee, bu planlı, gerçek bu böyle. Her ay planlı olarak geleceğiz. Bir önceki yaptığımız ameliyatların kontrolleri, yeni Qëllimi hastalarımıza im bakıp është të yeni përcjellë gjendjen e ameliyatlarımızı sëmurëve yapacağız. Bu dhe pas gelişimizde de operacioneve yine dhe aynı çdo şekilde muaj do të jem pranë ameliyatlarımızı jush në këtë yaptık, spital hastalarımıza me baktık, kontrolle dhe vizita të kontrollerimizi ndryshme. yaptık. Vizita Her e doktor ayda bu Çavukoglu yapılacak. paraqet Çünkü një mundësi të sadece rëndësishme për ameliyat pacientët dhe familjet që gidildiğinde kërkojnë mendim ailene specifik yapacağını dhe bilmez, zgjidhje hastana moderne yapacağını bilmez. terapeutike pa pasur Tedavi nevojë të devamlı largohen oldu, nga olması Kosova. gerektiği için Konsultimet do të biz her ay vazhdohen në geleceğiz spitalin e buraya përgjithshëm ve her ay Rezonanca 2. bunu Numri yapacağız. kontaktues plus Teşekkür ederiz. 333 49 603 330. Ju mirëpresim.